kemi humbur një gjyq në apel, ku i kërkohet shtetit të paguaj 500.000 euro për një përplasje me makinë përpara një 8 vjetësh në një rrugë ku s'ka pasur lavdi Zotit as të vdekur dhe as plagosur, dhe ku shoferi me bashk shoferen apo shoferin kanë pasur vizionin që të hedhin shtetin në gjyq si rezultat i përplasjes me makinë dhe i rrezikut për jetën. Dhe ndërkohë që janë të panumërt shqiptarët që presin apelin me vite të tëra, ndërkohë që janë flagrante rastet që ne presim apelin e apelit, madje, në gjykatën administrative me muaj të tëra, ky vendim është marrë me një shpejtësi trufeshme brenda një dite dhe shteti është goditur me 500.000 euro. Pra, as për shtetin ne nuk i korrigjojmë dot me dorën tonë gafat apo poshtërsitë që ndodhin akoma në salet e gjyqeve.